un po lexoj gazetën, ne marrim dhe mikun ton Eraldin dhe pyesim. Eraldi është PR-i i saj në Tiranë, kështu që jam i sigurt. Në gazetë citohet që janë ndarë nga Gani White. Ashtu po thot. Po na vjen keq. Ani mbyll mikrofonin, Genta mua nuk më ke më shifën pas. Na ilustro pa Genta, na ilustro. Mirë Stella, do isha shumë e lumtur kisha vëmendjen tënde, megjithatë po lexojin kështu në parim të gjitha gjërat që thuhet, pasaj por të diskutuar pak më vonë së bashku. E morën vesh çka thuhet për Bleonën, po na vjen keq kështu në pamjet fare se çdo ndarje në fakt ka një lloj kështu ndjesie jo të mirë. Megjithatë, Fate Velaj, operacioni shpëtimi në Karaburun, ndërkohë përmendet dhe fituesja e edicionit Big Brother, fiton në vila. Mirë, atëherë, kjo është faqja e parë, këto janë titujt kryesor, kalojmë më në brëndësi të kësaj gazete, ku jepet me detaje sigurisht lajmi i operacionit të shpëtimit në Karaburun, Fate Velaj, kryetari i kryeministrit për diplomacinë kulturore është fotografuar gjatë javës që lan pas në gatishullin e Karaburunit, ndërsa ishte nisur për një fundjavë pushimi me miqtë e tij. Sigurisht janë këto fotot e ilustruara. Inva Mula, zonja me klas. Ajo nuk në zhgënjen kur me zjedhjet e saj. Eleganca në veshje, kur sigurisht bashkohet edhe me sharmin që e karakterizon Invën, sjell përpara nesh një zonjë plot klasë e cila dashur pa dashur të heq vëmendjen e të gjithë njerëzve që e rrethojnë. Dhe sigurisht është sjellja e saj për një zonjë të vërtetë që e bën që të ketë sigurisht jo vetëm vëmendjen mediatike, por dhe simpatinë dhe fansat shumë të shqiptarëve, po ashtu edhe të artëdashësve kudo që janë nëpër botë. Jemi shumë krenar dhe të lumtur që përfaqësohemi në aspektin kulturor me një personalitet të tillë. Mediu kërkon ndihmë përpara fjalës. Fatmir Diu ish ministri i mbrojtjes dhe mjedisit gjatë qeverisjes Berisha, pasi ka ndjekur me vëmendje debatet sigurisht parlament, pak përpara se të merrte fjalën e tij, ka kërkuar ndihmën e një shkolegu për numrin e generalëve, kolonelëve e tjerë. Në tekstin e mesazhit me diu shkruan: "Piro më nis pak sa janë general, kolonel, nën kolonel, majore kështu me radhë dhe efektet e deri në këtë pikë është fotografuar mesazhin, fakt që mediu po dërgonte, siç duket deputeti ka dashur të jetë sakt me shifrat gjatë fjalës së tij." Mirë, ja, dhe ilustrimi më i detajuar për Bleonën dhe bashkëshortin e saj. Bleona Qereti, këngëtarja e sukses me shqiptare që po tenton suksesin edhe në Amerikë, në një komunikim të fundit, ka sigurisht me gazetën Bluetooth, veç planeve për këngë të reja dhe një projekt të rëndësishëm televiziv, rrëfen edhe një papritur ylli i skenës tonë, pranon për herë të parë ndarjen nga bashkëshorti Gani Bardha. Ndonse jo të martuar ligjërisht, marrëdhënia e tyre dashurore është mbyllur me konsensus. Gani do të ketë gjithmonë një vend veçantë në zemrën time, por rrugët tona tashmë janë ndarë, etj. Shpreh Bleona kështu ndjesitë e saj, megjithatë flasim për të tjera zhvillime. Grupi Na duam çmim në Top Fest. Banda e rockerëve të rinj ju urofej momentet më pikante të karrierës. Është intervistë e detajuar, duhet thënë, me pyetje mjaft interesante, të cilat na bëjnë ne të njihemi më shumë me këtë grup të rockerëve, sigurisht, cilët me sa duket pretendojnë të jenë fitues të Top Festit të radhës. Do të shikojmë, gjithçka do të shikohet në perspektivë. Vipat në plazh, e në fakt erdhi koha. Eranda Libohova, Besti dhe Gjensila, Viola Spiro, Adrola Dushi, fotot të nxehta të Arminës, Norës dhe Aurelës. Janë sigurisht Aurela Hoxha dhe Elina Duni, Nora Estrefi, Armina Mevlani, që i bashkëngjiten VIP-ave të tjerë të cilët kanë dhënë performancat të tyre dhe në plazh, duke qenë se ditën nxehta janë para, megjithatë dhe disa prej tyre kanë ardhur fuqishëm. Miss Shqipëria, ja 31 vajzat që u përzjodhën në finalen e madhe, janë emrat e 31 bukuroshëve. Janë vendosur kështu 31 finalistët për Miss Shqipëria 2014, spektakli Bukuris do të zhvillohet me 27 qershor 2014 në një tjetër kalash shqiptare në Kalane Ulqinit. Kemi vënë re shpesh herë që bëhet dhe një lloj promovimi edhe i turizmit shqiptar, duke u zhvilluar
këto evente bukurie në pikat kyçe të Shqipërisë, në Kalat apo në vende shumë të bukura, të cilat meritojnë sigurisht një vëmendje dhe pse jo, është pikërisht Miss Shqipëria ajo që i bën, le të themi, një lloj publiciteti her pas here. Shumë mirë ndot. Kthehemi tek Panorama për të njohur kështu me titull kryesor të saj, Francesca kam gjetur mashkullin ideal. Armina Mevlani, si arrita të rigjej formën time ideale? Në Vila e Fshatit SOS fiton 100 milion në Big Brother 7. Top 5-11, fitoria mes Sonit dhe Gjensilës, ja cilat janë këngët më të klikuara deri tani. Mirë atëherë. Titu që lënë vënd për t'i parë më me detaje, në kohë, një hapsirë të madhe ka zënë Nora Estrefi, kritikohet ajo nga mediat serbe, shqiptarja që i heqë të gjitha dhe në fakt paraqitet në disa foto pikante ku është e veshur pak ose as pak. Finalistja e Miss Zvicra i futet muzikës, punon këngë të Gents për Elvukaj. Mirë atëherë. Me sa duket fushat e artit bashkëveprojnë njëra tjetrën për të patur kështu sigurisht sukses këto njerëz që duan këto lloj suksesi, edhe tregu gjithmonë pranon çfarë ofrohet në fakt. Vera zhvesh femrat e ekranit, konkurojnë me sensualitet. Elvana Gjata kësaj herë shfaqet si afrikane seksi. Interesante performanca e radhës e Elvanës, në gjitha të, e vlerësojmë sigurisht për vokalin e saj dhe për punën e mirë dhe kontributin që ka dhënë në muzikë. Top 5-11, fitoria me Sonit dhe Gjensilës. Me sa duket, Soni Malaj është në vënd të parë, apo Gjensila Mirtezaj në vënd të dytë, Yli Baka me magji e dashuris në vënd të tretë, Adelina Berisha në vënd të katërt, Olta Boka në vënd të pestë, Endri dhe Stefi në vënd të gjashtë, Castro Zizo dhe Bora, Aia Jo, Mateus Froku dhe Fisnikët, Cokolata e Shkrime, Era Rusi, Hajde Meneva, Lënshehu, Faima. Kështu që vësa duke të shërënditje provizore ose një loj sondajë që mund t'jetë bërë përsa i përket mundësi së fituesve në Top 5-11. Erbana Osmani afër femrës më seksi në bot, Irina Shajk, qëndrimi saj në festivalin e filmit të Kanës, ka bërë që prezantuesja e njohur të ndihet shumë krenare pasi në tapetin e kuq, ka patur rastin të takoj shumë emrat e njohur të botës e filmit, modës e kulturës botërore që kishin ardhur për të parakaluar atje. Me prezencën e tyre kanë shkëlqyer të gjithë, ndërsa një foto e shkputur teksa Arbana qëndron shumë afër, Irinës ka zgjuar shumë kureshtje për faktin se Irina njihet fakti një nga femrat më tërheqëse në mbar botën, ndërsa Arbana sigurisht që është krenare për këtë fakt se ka patur rastin ta takoj atë. Blerim Destani e shijova dramën dhe aksionin në filmin Harms. Në ndeshjen Kosovë-Senegal shfaqet Adelina Ismaili. Mirë. Evente të ndryshme na bëjnë, kemi në vëmendje dhe personalitete të ndryshme sigurisht. Salsano Rapi, jeta nis 40 vjeç, por në mes 20 vjeç pra. Aktori dhe moderatori i njohur do të realizojë One Man Show me titullin 40 vjeç i e vet. Po pse? Kush e pranon që është 40 vjeç? Askush. Ndaj të menduam të bëjmë humor me përjetimet dhe mënyrën si ndjehemi. Femrat mbeten ato që vazhdojnë ta kenë problem, aq më tepër këtë shifër që po flasim. Agrondukës nuk i ndahet shpirti nga PS-ja. Me sa duket, ndryshimet politike shpeshherë shkojnë ose jo në balancë dhe me bindje. Kështu që kemi parë shpeshherë politikanë të kahëve të ndryshme që ndrojnë bashkë. Kjo nuk sigurisht nuk bën asnjë lloj problemi, megjithatë është një lloj qytetarie dhe demokracie e mirë. Lori e Big Brother 7 i kthehet pasionit të zhveshjes, kësaj herë në plazh. Sheila Xhira i provokon me bikini në pishina. Kështu pra Armina shprehet se si ka arritur të gjejë formën ideale, formën e saj ideale trupore. Ndërsa Arion Muça nuk jam ndar nga Viola, hoqën fotot e publikuara sepse u zoom. Dhe në fakt ndodh kjo mes çifteve, urojmë më të mirën për të dy, për ndjesitë dhe emocionet e tyre. Rita Ora flet shqip në Zvicër. Fjala që di të artikuloj sakt në shqip është të duam. E duam dhe në Ritën, për gjithçka na ka bërë të ndihemi,
sigurisht pjesën më të madhe të kohës krenar dhe të lumtur që është me origjinë shqiptare. Francesca jam e dashuruar, kam gjetur mashkullin ideal, ish banorja Big Brother në disa foto të reja ku tregon shumë nga trupi sa i zhveshur. Nuk është hera e parë që Francesca ka këtë lloj performance në shtyp. Në shtypin e shkruar sigurisht reflektuar kjo me fotot, megjithatë këtë herë vjen dhe me një titull që sa duket e plotson mirë panoramën e modeles dhe ish banores e Big Brother, shprehet se është dashuruar dhe me sa duket, duke që se kanë gjetur mashkullin ideal, duhet edhe të ndjehet mirë. Bojar Qamili të rriqim nga garat e kënga magjike, pas përplasjes me Lalon, zdoja të përballesha me gjykim të njanshëm, ndalimi për në Shkodër thjesht batut. Miss Shqipëria për herë të parë jashtë kufive në Kalan e Ulqinit. Kastriot Çaushi hutohet nga uniforma e vajzës. Mirë, janë momente pikante që herë interpretohen ashtu, herë janë vërtet ashtu. Në vila e fshatit Sos fiton 100 milion në Big Brother 7, tre banorët e parë të eliminuar langarën duke përballur në sfida dhe votim kok më kok. Valeri sfidoi Arditin, Jona sfidoi Xhulin dhe Nevila sfidoi Meridianin. Ka marr, le të themi, ka marr fund edhe maratona e gjatë e Big Brotherit dhe kanë zer fituese në vilën e fshatit Sos. Jemi të kënaqur për sa kohë mund të ketë një mundësi më të mirë jetese dhe të sistemoj gjërat e saj. Pas ndarje, Zanfina Ismaili përgatit surprizën e radhës. Deputetja e Partisë Socialiste uron vajzën e Noizit. Leandra, ëngjëlli i bukur, ti sot ke datëlindjen dhe Esi të uron edhe 100 vite të lumtura për ty e bukur si Hirushja. Fundjavat si familjar të Rit Van Bodes. Shfaqet në një ditë të konçme me sa duket, fundjavë, konkretisht, ku i është dashur të pushoj dhe të ndaj momentet bukura me familjen e ti, si çdo kush prej nesh, por fakti që është investuar me një post politik e bën atë që tjetë mën qëndër vëmëndje, sigurisht, ndryshe nga ne të tjerët. Kalojmë të gazeta intervista në faqe të parë të së cilës është Tuna super e dashuruar me kë, ashtu si Francesca dhe Tuna me sa duket, pas ka një dashuri në jetën e saj të madhe dhe të bukur, por derisa e themi është bërë publike në këtë formë, shkënda, një femër pa vithe dhe pa gjoks nuk quhet femër. Francisco, shqiptarët, gjyqtarët e mi të vërtet, Nertila, surpriza e së nesër mes eliminimit, dyton, unë dhe Skivi. Mirë atëherë, shikojmë më në brëndësi se çfarë ka ndodhur, pasqyruar në këtë gazetë, kanë qenë të larmishme informacionet e kësaj fundjave. Në fakt, Tuna super e dashuruar se me kë ne nuk e dim fatën të shkruar. Dhe me këtë tjetër përveç Shkozmanit, ja, është shkruar lidhja e tyre duke sikur nuk do të zgjaste, dhe ishte bërë më tepër për të qenë në qendër vëmendjes, por ja që dukja nuk është gjithçka, ose fati bën në mrekullira gjatë rrugës, pasi ndodh që pikërisht lidhjet e nisura pa sigurinë e duhur të jenë më afatgjata si në rastin e çiftit me fjalë. Tuna duket shumë e dashuruar me Kozmanin, të cilit jo më larg se këto ditë ja ka shprehur dashurinë publikisht, duke i thënë se nëse dashuria do të kishte një çmim, ajo do të mund të paguante me jetën e saj, jo pak si deklaratë dashurie sigurisht, po të mendoj më gjatë deklarata të tilla. Me çështje e jeta vdekje të çojnë në kohën e Romeos dhe Julietës. Mirë, atë urojmë jetë gjatësi dhe vërtetësi në gjithë këtë deklaratë dhe sigurisht ndjenja të bukura edhe për to. Denis Hasa zhgënjehet nga Shqipëria, vendos të largohet. Rrugtim të mbarë Denisit. Neki Emra bashkëpunim me Leonora Jakupin. Në zarta shkurta hap kompanin me emrin e vajzës. Ledina Çelo kujton Rinin. Aurela Gaçe përshëndet armisht me gishtin e mesit. Elvana përdor gjuhën shqipe kur fjalët i dalin nga zemra. Mirë. Post Big Brother sigurisht që ka mjaft informacione dhe zhvillime. Kemi lexuar në faqet e parë fakt dhe vinë më të zgjeruar shkrimet, përgatitë kurën për plazh dhe sigurisht janë këshilla që vinë nga dermatologët dhe sektor të ndryshëm të shëndetësisë për të patur një përgatitje më të mirë për plazh, por dhe sigurisht në jetën tonë përditshme, duke qenë se temperaturat rriten dhe ndikimi i diellit në lëkurë rritet po ashtu. Game Over është gazeta e fundit që ne kemi mundësinë të lexojmë. Në faqet e parë të cilës shumica e lajmeve vjen nga Big Brother, Mira Janji, Chelsea muzikor, një tjetër trofe në tavolinën time. Rodina Magjestari, kam në plan dy fëmijë, por dasmë ende jo.
Mirë atëherë, shikojmë tjetër çfarë na ka rezervuar kjo gazetë. Mikela Kakeli nuk e shes dignitetin për asnjë çmim, kam shpenzuar shumë për ta fituar atë. Ish banorja Big Brother, po ashtu flitet edhe për Renkeledin, të cilit gruaja e paska dhënë leje për ta tradhtuar, por Renkeledi nuk e ka bërë këtë gjë, jo për çështje dignitetit apo nuk di, por vetëm se nuk paska gjetur femrën ideale sipas tij. Rudina me sa duket ka në plan të bëhet nën, megjithatë Dasma tani më sikur kanë dalë pak jashtë mode, duhet thënë, me sa duket Fejesa dhe një fëmijë bëjnë ato, le të themi, më të kompletuar jetën e një çifti, megjithatë jemi shumë pro martesës dhe e shikojmë si gjë të bukur. Tuna do ta paguaja me jetë dashurinë për Kozman. Netët e klipit shqiptar shtron tapetin e kuq në Shkup. Stefan Zweig dhe Exili pa përballueshëm. Sa duket janë botimet e fundit këto apo analizat të fundit, edhe sa duket nuk ka më zhvillime apo nuk ka më zhvillime, kemi arritur në fund edhe për ditën e sotme për këtë të shtunë, edhe ka shumë sigurisht informacione që vlen për t'u zhvilluar, për t'u lexuar dhe për të patur një informacion të përgjithshëm, pasi përveç sigurisht jetës personale ka edhe zhvillime në jetën profesionale që sigurisht duke qenë se bëjnë pjesë e tregut, janë edhe pjesë jona si media, sepse shpeshherë promovojmë dhe merrim me to. Le të themi është që ishte një fundjavë e cila kishte goxha lajme interesante dhe goxha personazhe. Mbetet për bler gazeta ata që duan të dinë detajet. Ne bëm punën tonë për sot. Falenderoj. Bëm një transmetim. Faleminderit ty Stella, paçi një fundjavë të mbar, po ashtu edhe Klevisi, gjithë kolegëve tan, lejoni falenderoj djemtë të direktës janë të palodhshëm në punën e tyre. Sot kam Silvin, Vinin dhe Klodin. Shumë prej tyre janë gjithkohës në terren. Megjithatë, fundjavë të mbar dhe gjithë miqve tan që po na ndjekin dhe na ndjekin besnikërisht çdo ditë. Përshëndetje. Të përshëndes unë Genta dhe mbjen mirë në fakt që këtë gjë bëjmë çdo të shtu, mundohemi të bëjmë një pasqyrim natyrisht për gjithë shumë pa undalur në detaje tek disa prej zhvillimeve kryesore që vinë çdo fundjavë dhe të në fundjavë mundemi të kemi të plota lajme që vinë nga personazhet e njohur. Mirë, ne kemi ndjekur pak më parë një super këngë, Deja Vu, për momentin do të kemi fill një tjetër këngë nga Genta Ismail, e shijoj.